Pas atmosferës e krijuar pak më përpara, ju ftoj të shijoni batutat më të bukura të kohës nga grupi I Bejtave Shkodrane. Unë për vete me zipres të dëgjoj, jam e sigurt se edhe ju. I mirëpresim skenë. Gjithë mund Shkodra ka kenë me nam, si në kong edhe në Bejta, edhe të mund shmit, shu kanë thonë, ku është shefi, është dhe jeta. Jena më nëllë një këtë mizit, me qitë Bejtat poja do, po as kush mas më mërzit, që ose pak ka më kërga. Ta për në qesin të TikToku, edhe ju të tonë të dini, tu fillu të Isu Qoku, Bali, Dilo dhe Tonini. Edhe I fjallë kua I këshoku, e këshu po vazhdo në vazi, son të mene të TikToku, dhe t'jen edhe gazë marazi. Pra të shok të filoni, një nga një Bejta me qitë, e ju lutem mos gaboni, se nuk dona për më gërit. Me qitë Bejta më bëves, pa ju a tham një me dëshirë, unë tonë dhe ju përshnes, ja ka loshim sa më mirë. Bejta në Shkodër kur nuk shuhet, çdo ditë rritet, bahet mal, dhe çdo sukseset do të kemi ty të paqim general. Në I qatët I këtë djali, në gjuhën I djemë të një kësoj one, sot I gjallë bujar zërali, do të jetojnë Bejta Shkodrane. Bravo. Zdo gjohën pëlqen Velipoj, por më për shumë pëlqen Irana. A di sa shumë kemi mojtë ti general I këtë Bejtën, sa qeverin e dirama. Bejta jam e shkon gjithko, e gjithmonë jam I vërtet, këtu 90% dhe kena gra, e po ata nuk kena jetë. Bejta jam e bukur vjenë, di që adesh ta me të diftu, klumë goja, zot I ben, se shumë bukur t'i ke knu. Faleminderës që më lotë fjallin, e për Bejta u hap pista, nuk është kaloj me qitë Bejta, kur ke para tonë këta artista. Kam punu në gjenerik, kote funit, jëmë të punu pëmpist. Ti mërë djallë, nuk I për Bejta, më t'aflu ki për futbolist. Edhe për Bejta I usta, I që të fill e pa letër për që theti për Edi Romen, dhe me thonë, unë me dërzu hëpiti tjetër. E që s'Bejtin për e da, e që s'tonë lezet. Ata mërë mendja ty, se I shtu si jam e mojë dhe dhëtjet. Pa me gjoni mërë e shok, I këtë Bejt tje ki hak. Mas më nga cma, mu këta flok, se këta I kam mërak. Bejta gjitha ju lumë të goja, për Bejta ju emre shpaten, mas e kam të bol për bol, një Bejt po qesë për bruna saten. Ja ka falë zoti zanin, e në skenë veshet me shije, kur kënën të I liria I njëhet zanin gjabije. Mirë dita gjësa jeni, mësafir prej gjdo ane, për pak probleme që na kemi, pak humor me Bejt Shkodrane. More është me I thonë kuj, sahir në roheni ju shtetar, Shkodrin ton në e mytnin uj, jam urdoren të tanë marë. Vaj me dit e mirë mileti, Shkodra në uj e mytë në full, me zi shpresim me ardë zetit, pësa për këta, mesim të në qull. Si gjithmonë, në abojnë me të helon, abonoshta dhe brekunjit, dhe zë në lërë të shkanë metun me nejbro kundra ujit. Kanë shku qmimet në stratosferë, ku po shkojt këta spodin,
po shkatrojnë këtë popull të mirë pretest lufta në Ukrajin. 3.000 lek një shishe vëj, 2.000 e so koshku dhe nafta. Rogat pensionet një lek se ushtoj, vesh disa shtresave të nalta. Desh po e mylli me shoqni, me një urim unë si për hera, ma këzovë që gjithë vitin e ri e po vazhdojmë me Bejta tjera. Fluk ti kam unë kaqurela, po shpërthen mikrofoni, po ku i tonin për vjela, sët për sët ti e kampioni. Mu për Bejta mua në gjendilin, e gjithmonë i thamë urgent, të respektoj procent Gjelal Halilin, që ka ngro këtë ambjent. Me full shumë se kam zakon, në një teshtonin me dhe të vitili, bo me dal edhe herë kënë kampion, dhëtë me pas kupen si kur Brazili. Një dy fjallë deshta me i thonë, me qitë Bejta, sa shtë hata, plot e plot mush lokali, sa pak burra, sa shumë gra. Me të thonë drejten, pak po mërzitena, edhe i fije jam bo nervas, me tonë të gra këtu në lokal në duke të vedja si 8 mars. Pasha zotën, pat bajbe, e i këtë të thamë me shenë. Të unë që am duke të hajlo, nuk ka të zi, ka nevoj për i hurth venë. Një kjo këtë mërbëllë, me moj vetë në Bejta Gji, i respektoj gradë lokalë se burat i paskan lënë shpi. Masit kam ofër qazim, me të përshnet, po kam marak, qinë rashkrimet ti ke bon, asë një përkrytar e këshilin bashkjak. Tonë ditën, ata rrinë në zyra, si thojnë kuj shtuj asë manej, bo me ecë në rrug të Shkodrës, mu shtonë rrug të janë plot me qenjë. Me të shkynë kam kur dalim pun, me të ardhmarë me thonë kuj, ba me pëshurë tonë për herit gjysa Shkodrës mytet nuj. Pra qdo meze e dënë pirunin, e kam dash gjithë mund shëshnin, të përshnet Gjovalin Qunin, bash me qa kanë tavullin. I këtë Bejt të thëmë ftyr, e i tesh po të zamat. Bluhet i e ki njot në gjyrë, duket ka ka demokrat. As kërkuj si bajt fala, Bejtat e mija nuk bin tok, respektojt madhin luz bala, i sa kanë të volim si shok. Po sahime në dert lokalit, Bejta Gjit, Bardhi Bertiti, juron Bejta Shkodrane, gëzuar festat e fundvitit. Me i sufin unë e kam, se është të manë burë pahile. I suf qoku, dhe në medal bashkë vrapë, në mëjsh me hekti në i kile. Se je boa ma ishnu se këzim sala. Gjithmon Betet i qesë për marë, e kur në herë nuk me ikë pahi, Ben Gogja je i malë si kangëtar, apo në këna në kangë ma e krahit. Së më vjenë. Ti që dhe ishtë ta me të diftu, ta vazhdojmë në letë e letë, qysh se nafta ashtë rejtu, i sufi del në bicikletë. Asë jërë të bëj gabimin, Bejta e ma si plumi, po habitëm me gacin e qazimin, për Bejta e paska zonë gjumi. Na baves, ne me qitë Bejta, e ti bëjmë na Bejta tura, gëzim të mëllëka, sot familja, ka ditë linjen gëzim fura. Ashari ka keni vogël, edhe i fije ka keni kryneq, grupi Bejtave Shkodrane, i uronu bashkë 100 vjeq. Leta marim veshtet tonë, pra gjithë kushet dhe në vend linjen, gëzim fura parocian, i 100 vjeq, ma gëzovë ditë linjen. Me qitë Bejta është sa hati, e i këtë kam me ngritje. Këta për Bejta nuk janë gati, ka nevoj për pak përgatitje. Se për Bejta
kena avaz edhe testin apo bajmë namin që thetunin gazemaras po qazimi të sa hoqidhamin. Pak si urt, unë jam të inajt, edhe i tash merdi haber, po më thot në vesh mu bojari Balkamina Kamarjer. Balkamina gjalliri, edhe mirë e kamre shpaten, ba me pi kafen taj, në fatur të afut edhe daten. Të shifjallën pa të tham, e ti duesh me një, unë me të manë kamarjer jam, pa jam edhe bejta gji. Kam qef me gëri salat, shumë me haullë se të pëpricin, dash me dit në demokraci gratë, me që shofu në bojnë ligjin. Edhe i bejtu me diftu, se e qeshtë qithë mund të në mollë, kur boli ka kohën për mu fe ju, kanë me nejtë tonë vajzat në rollë. Një që të të këshoku, masë e amin e kam balë, i këj pra është i suf qoku, që për ti të kam lokalë. Bejta gjia dhe shkodron, e një ashtu nuk e në rëngjyren, ka që relat kallë që në ftyrë, për kërkush mos me janë pa ftyren. Pa në gjaje shokun tanë, je zotnije që je bilmes, ullë që i fije ata flokë, se më duke është si kanades. Unë për bejta e mursus, e për ty po bajbe, dila vërcufit a bajbe me lopë një rësë si ka saptime ma përhe. E kam pas, diku një shok, e kam dhurë gjithmonë dyllë, me si sufi vjen lokal tani, apin me pare, apo pin qyllë. Unë i tesh po baj hajgore, alë në tavullin kena mish, këtë gjithmonë pagun pare, po këllën edhe pak shesh. Se gjithmonë më baj hajgore, po lëke nga shoku dyllë, unë lokal pi gjithmonë paguj pare, e kur në hes kam pi qyllë. Halal të bëtë zoti, ha e pjetë ma shkezër, që i ke paret në gjepë për një atë kena vunë koordinator. Pa një gjati tonin për vela, me qitë bejta masumut, se kam vendos Gjovalin Qunin me prenu për pëshok në Facebook. Në i qatë të di këj babloku, e i tesh për të prej kënë tela, soher që vjen i sufqoku, vjen edhe tonin për vela. Unë për beta nuk të fali, si tham vedit kur budal, ma mërmëve kur të fejohet bali, ta po ven vajzat në rral. Një që thët i kërë shoku, i këtë bet e doli pejtejet, kur vjen kërë babloku, a i vjen vetëm prej eret. Unë për beta pas kam le, a ki kanë në herë në trush, që se këto flok kam i prej, mu atëherë nuk mjef kërkush. Një ta shmeta si bufi, e me ta kam dërmonin, të respektoj Dila Vërcufi, po në ty ta mëllit diqanin. Në këtë bejt, unë u mata, e i këtë ti se gjenë kumë, tonë që ti me flukë gjata, a thukë dhe në mu basi unë? Një gja, tonin përvela, një e mirë marti dajen, Zim furra o bashkë i qindë vjeqë, që mërë djallë hape shambajen. Në këtë fest, në këtë gëzim, orë-orë lullibore, tash nga babajmë pak pushim, e vazhdojmë me kongë popullore. Asi herë s'kam folë marina, e gjithmonë kam keni qetë, tonë që në tavolina, tonin për vjela për shmet. I këtë bejte kam me bindje, pa vazhdojmë në veq e veq, të uraj njot dit linje e ty u bashkë i qëndë vjeqë. Edhe i betë përgam qef me ba, e së përgam qef më nga dru. A ka mundësin dur të kitër për betën Shkodrane, se nësë këna jetë pa ju. Ju i ti malë i zëtë. Palem njërës. Tës, një dë. Këta thamë me siguri, i shala këna jetën e gjatë, ku shka le bejta gji, kur me gru nuk banë shamatë.
Pa kam qef me zjerë dhe bet. Nes pa kam qef me ba buja. Në përmenë së rohim gratë una. E rohim gratë e huja. Ti që adishta me diftu. E i të jena tuan bashk. Ba me ba shamat me gru. Kur dush dele flejosht.